Në Vlorë po konkretizohet koncensioni më i përfolur vitin e kaluar ai parkimeve publike me pagesë, edhe pse rreth një vit më parë koncensioni i dhënë në kohën e shpëtim gjikës shkaktoi një sër debatësh, tashmë rrugët ku do të ketë pagesë për parkimin kanë nisur të shënohen me vizimet ngjyrë blu. Qytetarët shprehen kundër dhe thonë se nuk do të pranojnë të paguajnë. Qytetarët në mikrofon shprehen se nëse do të ishte një taksë e drejtuar bashkisë, do të ishte ndryshe ashtu siç edhe në shumë vende të tjera. Ndërsa pagesat e privati për qytetarët është e gabuar. Ne nuk përballojmë dot jetesën, këto janë taksa plus për ne që janë shumë të vështira për t'i përballuar. Unë personalisht nuk do pranoja të paguaja. Qyteti është i qytetarëve, nuk është i bashkisë. Të vendosë bashkia një taksë po, po jo privati. Do pranojmë të paguaj. Ne veç kemi lvizur dhe kemi parë për shumë në botën, ja se unë kam venit së punoj, nuk kam parë në mes të qytetit që të ketë privati. Në lidhje me këtë koncension, u shpreh disa muaj më parë dhe kontrolli i lartë i shtetit, që vlerësonte se kontrata ishte në favor të sipërmarrësit privat dhe në dëm të buxhetit të bashkisë së Vlorës. Sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit, nëse zbatohet kontrata koncensionare, ndikimi financiar në bashkinë e Vlorës do të jetë negativ, sepse subjekti privat që merr me koncension parkimet përfiton me të padrejt rreth 184 milion lekë.